Prezantimi disa fishave të projekteve të cilat janë identifikuar në përfundim të programit të zonave funksionale. Ka qenë kjo tema aktivitetit të zhvilluar sot në Durrës nga programi DLDP, program për decentralizim dhe zhvillim vendor, program që mbështet njësitë e qeverisjes vendore. Programi zona funksionale është menduar si një instrument i cili do t'i shërbej kryetarëve të njësive vendore të ardhshme që do të hynë fuqi, le ta themi kështu, në shtator të këtij viti pas zgjedhjeve, dhe duke pasur parasysh që do të kemi njësi më të mëdha vendore si nga pikpamja e territorit, ashtu edhe nga pikpamja e popullsisë, do të duhet që këta kryetar të rinj të kenë një instrument për ta njohur më mirë këtë territor. Nëpërmjet analizave ekonomike, analizave të shërbimeve, do të mundet që të krijojnë ide për projekte të cilat ndikojnë drejt për së drejti në zhvillimin ekonomik dhe në përmirësimin e cilësisë së shërbimeve në njësitë e reja vendore. Ky program do të prezantohet edhe në disa qytete të tjera të vendit tonë. Qëllimi i tij është nxjerra në pa e kërkesave të domosdoshme që ka një qytetar për qytetin e tij dhe realizimi i tyre më pas nga njësitë vendore.